Komuna e Gostivalit organizoi konferencë lokale së bashku me ambasadën e parë të fëmijëve në botë, Mediashi, e cila erdhi në moton vendos, do me thënë ekzistoj, prej ku dolën edhe qëllimet e saja, gjithësisht të përforcojnë kapacitetet individuale dhe institucionale në nivel të përparimit të drejtave të fëmijëve përmes kyçjes së fëmijëve dhe të rinjve në procesin e vendimarrjes. Gjatë fjalës së tij, kryetari Arben Taravari u ndal te projektet e shumta që, siç ai tha, janë realizuar periudhën e kaluar në Gostivar, për përmirësimin e kushteve në qerdhe dhe shkollat, ndihmat e shumta për fëmijët që vinë nga familjet me rrezik social dhe fëmijët me nevoja të veçanta, si dhe ndërtimin e qendrave rinore për të rinjt. Tonë sot si mysafir në këtë panel diskutim, dua t'i tregoj gjërat të cilët i ka bërë Komuna e Gostivarit në këto 6 vjet e gjysmë, investimet në qerdhe për të përmirësuar kushtet në qerdhet në Komunën e Gostivarit, gjithashtu investimet në shkolla, posaçërisht për fëmijët me nevoja të veçanta, për të cilët janë bërë kushte gatise në gjitha shkollat në Komunën e Gostivarit, po ashtu edhe gjitha projektet me të cilët i kemi përmirësuar kushtet në shkollë për fëmijët dhe për të rinjt, po gjithashtu edhe qendrat rinore në të cilët kemi investuar goxha në periudhën e fundit dhe mendoj se jemi ndër komunat që më shumë ti ka bërë në këtë drejtim. Kështu që e shofim edhe diskutimin të cilën dhe të bëjnë panelistët dhe Komuna e Gostivarit gjithë një ka qenë e gatshme që të vazhdojnë dhe të kryon bashkëpunime të këtila, vetëm e vetëm për të pasur cilësi më të mirë për fëmijët dhe të rinjt në komunën tonë. Në konferenci pranishëm ishte edhe Dragi Zmijanac, bashkëthemelues dhe kryetari ambasadës së parë në botë për fëmijët Mediashi, i cili nënvizoi se do të krijohet strategji lokale për fëmijët dhe të rinjt në Gostivar. Ne që rëputime se ka zajedno so fokus grupit të panelistit e kujse. Ne do të punojmë tani së bashku me fokus grupet dhe panelistët që janë këtu për të krijuar një strategji prej ku me siguri do të krijohet një grup punues ku këshilltarët do ta përpilojnë kurse kryetari i komunës do të duhet ta nënshkruaj. Ata e kanë për detyrë të sjellin dokument strategjik me qëllim që të gjitha problemet që hasen nga fokus grupet dhe nga fëmijët me të cilët flasim dhe kuadrin edukues darësimor udhëheci të institucioneve të bëhen ndryshime. Ndryshimet i bëjnë vetë fëmijët e nëse fëmijët nuk janë të kënaqur nga vendi ku jetojnë, punojnë dhe mësojnë, ata sigurisht se do t'ikin. Arsimi i cilësor është çelësi dhe kyçja e tyre në kohë në tregun e punës. Kjo është shumë e rëndësishme, pasi me këtë u japi mundësi ata të jenë qytetar aktiv në krijimin e politikave. Në konferencë morën pjesë edhe përfaqësues të arsimit dhe OJQ-ve nga Komuna e Gostivarit, të rinjt dhe një grup fëmijësh. Këta të fundit përmes vizatimeve përshkruan se si e shohin të ardhmen në Gostivar dhe çfarë ndryshimesh do të donin të bënin. Vizatimet ja dorëzuan kryetarit komunës me përgjegjësinë që vizionet dhe dëshirat e tyre të jenë prioritet në aktivitetet e ardhshme të komunës. Ndryshe, ky projekt realizohet me mbështetje të Bashkimit Evropian.